Partia Demokratike ka denoncuar sot çmimin e lartë të karburanteve, çmim ky që vjen si pasojë drejt për drejt e taksave të larta dhe kontrabandës që zhvillohet. Mateo Spaho, koordinatori për çështjet ekonomike në Partinë Demokratike, ka deklaruar sot nga Selia Blu se çmimi të lartë të naftës i është shtuar dhe kontrabanda masive e migjve të kryeministrit, që kanë përfituar deri në 100 milion dollar, para këto që kanë përfunduar në xhepat e qeveritarëve të korruptuar dhe jo në rrugë, shkolla, kopshte, rritje pagesash e pensionesh. Njëkohësisht, ai ka bërë të ditur vullnetin e Partisë Demokratike për të ulur çmimin e naftës, duke hequr taksat që i ka vënë kryeministri Edi Rama. Qytetarëve shqiptar po kushton çdo ditë më shumë çmimin i rritur i karburantit, një darë financiare që sjell rënim dhe varfëri. Çmimi i naftës sot duhet të ishte të paktën 240-250 lekë me lirë, nëse nuk do të ishte taksa Rama. Çmimi i lartë i karburantit në rajone më gjerë ka sjell për shqiptarët kosto të tjera shtesë në çdo aspekt dhe fush të jetës që ka lidhje me transportin dhe prodhimin që lidhet me naftën. Qytetarët tanë sot paguajnë naftën afërsisht sa finlandezët, suedezët dhe danezët. Kur dihet se të ardhurat tona janë disa herë ose deri në 5 herë më të ulta se në këto vende. Ndërsa çdo ditë dëgjojmë lajme për uljen e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare, në Shqipëri ka vetëm rritje dhe raste kur çmimi shkon deri në 1900 lekë të vjetra për litër. Kjo skemë rënuese financiare për xhepat dhe familjet shqiptare mbahet me forcë nga qeveria e Edi Ramës përmes taksave dhe favorizimit të klientelës. Çmimi i lartë i naftës është shtuar edhe nga kontrabanda masive e miqve të kryeministrit që kanë përfituar deri në 100 milion dollar. Para këto, që kanë përfunduar në xhepat e qeveritarëve të korruptuar, dhe jo në rrugë, jo në shkolla, jo kopshte, jo rritje pagash, jo rritje të pensioneve. Ulje çmimit naftës dhe zhdukja e kontrabandës dhe evazionit është pjesë e platformës së Partisë Demokratike për shpëtimin e ekonomisë vendit. Partia Demokratike është vendosur ta ulë çmimin e naftës duke hequr me një herë taksën Rama, 240 lekë për litër, sapo shqiptarët në besojnë drejtimin e vendit.